Pas disa ditë ndërprerje, rikthehet kontrolli shëndetësor në pikën e kalimit kufitar të kapshticës. Lajmi bëhet i ditur nga burimet siguruara pranë njësisë vendore të kujdesit shëndetësor në Devoll, të cilët thanë se punonjës të shëndetësisë janë në këtë pikë kufitare, duke kryer matjen e temperaturës së shtetasve në hyrjet e Republikës së Shqipërisë, si dhe duke kryer intervistimin e tyre. Aktualisht, shërbimi shëndetësor në kapshticë ofrohet vetëm me një turn, që prej orës 7 të mëngjesit e deri më 15, ndërkohë që në pjesën tjetër të ditës janë punonjësit e policisë kufitare, të cilët kryejnë intervistimin e personave që hyjnë në vend, por nuk bëjnë matjen e temperaturës së tyre. Sipas të njëjtit burim, këto të dhëna u dërgohen më pas bashkive të vendit, ku këta persona kanë vendbanimin. Rikthimi kontrolleve shëndetësore në pikën e kalimit kufitar të kapshticës është bërë për shkak të rritjes së fluksit të lëvizjeve gjatë ditëve të fundit, aq sa mesatarisht hyrjet nga Greqia në drejtim të Shqipërisë shkojnë nga 250 deri në 300 shtetas. Gjithnjë sipas burimeve nga njësia vendore kujdesit shëndetësor në pritet që pas datës 1 qershor, kur pritet rifillimi lëvizjeve normale, të ketë kontrole shëndetësore 24 orë në 24. Kontrollet shëndetësore janë rikthyer edhe në pikat e tjera kufitare të qarkut të Korçës, në Qafthan, Tushemisht, Goricë dhe në pikën e kalimit kufitar të Treurave.